More kam hallin se s'e di sa i besohet atij Ratkut. Nuk ka çare pa e majt fjalën. Hala e kemi n'grusht na Ratkun. E ai këtë punë e din fort mirë. E, moj babane, moj babane. Mos u bon bre shkurtpamës si ai Osmani. E pe qysh i reagoi Xhaferi atje te Ledina. Çka thash gabim, gospodin? Ah, mashallah, mashallah pej goje bylbyl je ti Osman. E po mu ça ma merr menja e flas drejt. E di Osman, e di. Veç edhe kogja shpesh, ndryshe flet e ndryshe punon. Pra m'i kum pa ondërr të dyjat. Ajkunën edhe Dalinën, që tash po m'bjen n'men. Hajde, hajde, koftë. Qysh i pave onër? Qysh erdhën të dyjat këtu. Bile dhe i bërtita Ajkunës. Qata, qata po e sheh që ti po gëzohesh ma shumë se unë për vëllanë tem. Unë po të kallzoj ty, e ti kallzoj tonve, se që besa koza të lalje. Jo, në koftë se nuk duhet, unë nuk flas bac Osman. Ngo more Faik, e di unë se e man fjalën ti. Ty mos me të fol goja, të flet, Zemër ma ka ni që ka me ba vaki diçka. Veç as baci Ram hiç s'ka pritu me ardh atë ditë kur i kallzova. Hamit! O Hamit o! Ti menu këtë punë. Kadal dale, pleqnu e vetë. Tek e funit ti vendos. Ça muna me nimu? Unë jam i gatshëm. Veç falma jetën. Veç me një fjalë, ti e ki në dorë. Një fjalë edhe pshton. Cila është ajo fjalë? Unë e kom nijet m'u zjerë këtej poshtë te Mehmeti, se e kom i farë llafi me ta. Ani Sadri, po vedhën e dete ora që ne me ty bashkë. Ani bon hajr. Po i ty bes t'kallzova. Pse mos po të flas mirë diçka? Hajde të ndrojmë llafin krejt. Ja, ja, rob. Po është Faikun që më kallzon. Vaj bre, po më hidhet ka herë me shku me t'ja ngjitë për fyti qëtij Zenelit. Që tani apet po nalna po tham ma mirë mos m'u gut. Bre po radi flliqt ishin kon këta shkije. Kujna po jeni ju? Na jena te shpia baci Xhafer. Uuu, fëmija poslanikut jeni, ha? Jo, valla, aq sa baba jonë. Veç jetojmë taj. Feride, hajde shko. Edhe i herë po të tham, ky nuk është kryenet. Edhe na, si tonë katuni kena me morë rrujtë të. U kom e lyp njoni me kapuç zi. Veti për ty edhe iki si hija. Mo nuk e posh? More, qysh po kallzon Faiku, sikur me kon naj që më ka pas lyp me e pleqnu atë ngatërresën me Serbin. Ani, a mujtë me marrë vesh një sen? Qe besa e Zotit, po më doket ka nisë m'u zgjidh lamshi kadale. Do me thonë, paske ra në fije. E jemja me të kallzu, se të kam mik të shpirtit. E ça bën tash e mas, o punë për ty, postani. Ama duhet me ma kallzu edhe emnin e gjalpnit. E, për emën, duhet hala. Kruni katunit, me gjithë tokë, po du me kalue në emën tem. Me tapi. Pse bre Novic? A pak po doket që të kena dhona? Çka po duhet ajo tokë tash? Ty mos të ka mbet marak sikur atij kaçokut. Oj rob, a je ka e din çka je tu thonë bre? Mos ma keq, ti e din çka thot kanuni. Mlidhen burrat, a jet borxhli një gjak. I kallen shpijet edhe përzihet pi katuni. Shpejt ki me marrë vesh se ajo çikë është e pasë si loti. E besa ki me dashtë edhe ma shumë se dy çika tua. Ai Jug. Unë kam kujtu që kam besë se muj me fol me ty për gjithçka. Kjo punë nuk është hajgore. Edhe di se boni e murë veshe. Po bash për qata që nuk është hajgore, nuk ban me e lon pa kallzu. E, koke njeri i mirë ti. Ngam, unë e di një udhë shumë të rëpë që qëtë të që të katunët bashkë ku me shku ti. Hajde me mu se po të nime. Faleminderit shumë. Dalin, unë ula qëtu po maroj se koha e mirë. Ani pra, ani se dhon po i kry do punë mrena. Zonja i kunës. Shumë amo!